Komisioni qëndror i zjedheve konfirmojnë në dhe tyrë dy kre bashkjaka socialist të riverifikuar nga prokuroria. Partia demokratike kishtë kërkuar në dërperin e mandatit të agron malajt, kre bashkjaku të matit, në në argumentit se subjekti ligjit të dekriminalizimit. Malaj nuk u paraqit vetë për të mbrojtur për kishtë avokaten e ti, e cila theksoj se dënimi që kështë marë për a mbajtje paleje, nuk përbën për për të ushtruar mandatin, pasi vepra shparashkruar kur ka qënë vetëm 18 vjetë, bëhet fjallë për një gjarët të ndodhur në Burel, 21 vjetë më parë, kur në vënd të lodrave në duartë të thmive ishin armët. Të këti mendimi ishin edhe antarët e këqizës, të cilët me vota unanime, rozuan kërkesën e Partisë demokratike. Por vendimi marrë nga Komisioni Qendrori Zjedheve mund të konsiderodhe dhe si fundit i këti niveli, pasi të pestantarve të këqizës, do të ndërpritet mandati në momentit në miratimit të reformës djedhore e cila shkrin këqë zën. Batuta dhe ironit për këtë nuk munguan, kur po shyrtoj kërkesa e dytë, ajo për shkarkimin e kërë bashkjaku të Librashit Kastriot striot gura, po me të njëtim pretendim se si ishe subjekti ligjit të dekriminalizimit, përfajsuesi pësë se Ridian Seljani u shpresë se këqë zë nuk apse të zjatët pas e prokuroria ka bërhetimin dhe pretendimet ka ndalë të babaza dhe s'kishe nevoj për komente, aska në nënkryetari Dinar Biba, i cili pa mikrofon dha dhe adhe qëndrimin e tij se si do bëhet verifikimi i dekriminalizimit me KQZN e re. Besoj s'ka nevojë as për një kryetar tani diskutojmë se tani tani rakse do të bëni me një edhe do të ligjin e dekriminalizimit ai ai nis.